Nga jashtë ishte editur si duke, te nga brenda jo. Por nga kjo e mërkur, gjithë kush mund të shëjë të kuptaj se edhe gjukatorja e madhe e specialis është gati në hagë. Imajët e pare të brendis u bën publike bashk me raportin e punës për 2019 që u shpalës në emër të dhomave të specializuara. Aty të regojët se janë kryer gjitha procedurat edhe për kryimin e burgut. Në të toru arrit një marveshje me shërbimin holandes të burgjeve dhe Ministrin holandese të punve të jashtë me lidhur me organizimin e objektit të paraburgimit. Ka përfunduar për zgjedhja oficerove të paraburgimit. Në publikimet më të reja të specialës, u shpërnda dhe një deklerat të rale një riu që u organin e ndjekjes, prokurorin e specializuar, Amerikanit Jack Smith. I vetëmi fokus i punës së zyrës e prokurorit të specializuar është logarithënja individuale për krimet të vërdetuara për të i dyshimit të arsueshëm. Hetimet që unë kryesoj nuk përbëjnë as një svit nda i ndonje narrative të caktuar historike, por kërkojnë zërin para përgjësis të individve për aktet e kryera apri tyre gjatë periudhës që mbulan mandati i zyrës e prokurorit të specializuar. Me gjitha të kjoj deklarim i Smith nuk është krejtë se shtiri pasi u bënë në shkort 2 muaj para se zyra ti të dorzoj në gjykat me 24 pril, a këta kuzën me 10 pika ndaj presidentit Hashim Thaci, ish kretarit të kuvendit Kadri Veseli, disa të tjerve për disa vepra penale. Njoftimi zyrtar për këtë u bët tek me 24 qëshorë. Në përmledhën e publikuar, shpjegohan edhe procedurat që duhet t'i ndjek gjyçtari procedurës para prake që meret me lëndën. Aty të regohet për mundësi e konfirmimit të akt akuzës, para jo e refuzimit nuk përmendet eksplicit. Gjukata dhe zyra prokurorit të veçan si shunjoftua për një vetë patë në dispozicion për të shpenzuar mbi 85 milion euro.